resistencë? Jo, neve diku vledëm edhe erdhëm mjes, pjesë i bëhë që se bëhë shtetë rëzim të. Më kuptoj, Mario, pyet e pak të të nëshfar i kam betur brënda? Kjo është puna, kam pryqet e shkallën, nuk eshë si zbret, edhe me dash me ju të ashi, nuk ke si zbresish. Qëfar ju kam betur brënda? Gjitha robet, po thuj që, të qereku. Qereku në kemi eqë, ca gjonat vongla, më thash me the, më kuptoj, bre. Nuk e ditur që, hajtë do t'i marrë, nesëme do t'i, më kuptoj, e do t'i eqë. Nuk me kuptoj këtë punë. A ka shumë banorë që kam dorës t'a orën ditë? Sa të duash ka, sa të duash ka, sa të duash ka. Nuk po të them. Po propozimin e kryetarit bashkisë Rën Veliaj për të strehuar në një banesë tjetër për të pajisur bonus qeraje, pse nuk e keni pranuar? Si banorët? Si nuk e kemi pranuar? Çfarë të pranojmë neve? Ai të jep 180.000 lekë. Qiraja është 400.000 lekë. Si t'ja bëj? Nuk të gjen vend edhe që se mohesh. Më kupton apo? Më prishë shpin, më gjej shpi. Apo jo? Më kupton apo? Çfarë do të them më gjatë? Nuk është. Po ju zonj. Ja, ja, folja ja ty s'ka shumë. Shkallën e kanë prish sot në Rom me buldozer të mos i marrim sendet tona. Ja, Mario, pyet e pak të lutem, ku po rrin tani? Ku po qëndrojnë? As nuk më intereson, unë kisha marr gjërat e mia. Ku do qëndrojmë në sven? Si thaj, qose se un jam moshe vjetë 65 vjeç. Si ai ke filmi Luku që mbi mure, pik ju të tjerët, pik ju në ndjell. A më kupton? Kjo është puna. Ky është shteti jon. Më kupton apo? Ju jeni duke ndërmarrë dhe një hap ligjor. Si është duke si është shkuar në këtë drejtim? Nuk e di. Ore, ne kemi me dokumentet rregullat gjitha. Më kupton apo? Më prishë shpinë, më jep shpinë, valla. Më sro. Dakor ti, më kupton apo? E prishë, urdhon. Ku të shkoj unë tash? Më thuaj ti mua, ku të shkoj? Faleminderit. Faleminderit.